Mjafton një ekografi të i shikon dimensionet e zemrës, mjafton një radiografi dhe të i shikon, mjafton një elektrogram dhe të i shikon një kompleks i rishtët të madh kaq. Pra, nuk mund të më shpëtoj nga ana mjekësore, por, a ka një qendër sportive që okupohet me këtë dhe ka të drejtën e veto që ti i bëre provat, por s'ke të drejtë... Në diënin time, kjo nuk është në Shqipëri. E pra, nëse nuk është... Raportet mjekësore shkojnë... Nuk mund të ketë dhe fuqi ligjore që të thotë po apo jo. Se ja, e morën vesh, po i themi ti nuk do lozësh. Do të hedhë në gjyë, do të thotë, është jeta ime, që pun ketë. Pra, nuk di deri ku mbrin... Ku është viandarëse... Viandarëse e ndalimit apo e ligjit, exakt. Kjo është... Sigurisht që unë e thashë që në fillim dhe nësatë që bëra. A mund të parandoj? Po, nuk duhet luaj. A i ishte vdekje paralajmëruar. Dhe i ka ndodhë dy herë. Dhe e shkrujt edhe në një status që mjekët kanë 5 vjetë që e këshilojnë, Zoti e fali dy herë. Më qartë se kaq, kjo smundje nuk ka ku të shohim. Doktor, edhe një herë se dua të jemi të qartë në informacionin që japim për publikun, se po më bëjmë pyetje nga publiku. Pra, ju thoni që ajo ambulancë nuk i përket urgjensës kombëtare. Po. Po stafi brenda. As staf. Kujt i përket? Kush është? Shiko, ka një gjë. Kur kam ardhur, konflikti i parë i urgjensës ka qenë me presidentë e klubeve, me kryetarët e bashkive, me deputetët e zonave, sepse gjithë se cili kërkojnë ambulancës spitalit se ishin mësuar që mbulojnë nga spitalet rrethëve. Dhe ndërkohë nuk ishte një shërbim të mirëfill të urgjensës. Ke problem shkon spital. Mirë ai që i lejon sëmundja, po ai që nuk i lejon infarti, trauma, i bie që të vdesi. Dhe me ndërtimin e sistemit të urgjensës kombëtare që mori nën kontroll mbi zonalitetin që do të thotë ti je në Kavaj, apo je në Vlorë, apo je në Tropoj, nuk varesh nga spitali jot, kur je në shërbimin para spitalit, varesh nga qendra kombëtare urgjencës mjekësore. Dhe nuk mund të diskutosh, do shkoj apo s'do shkoj. Dhe këto postacione që janë caktuar, nuk mund të lëvizin nga shërbimi. Në qoftë se institucioni ka një mjete, ka ambulancë tjetër, ka personel tjetër, që do të mbuloj atë shërbim, që nuk e ka për detyrë, të jemi të qartë, mund të ambuloj me pagesë, si që për privatin. Privatisht i bje? Po, sigurisht, ne kur kërkojmë një shërbim nga dikush tjetër e paguajmë. Pra në këtë rast, kështu i bjetë këtë ndodhur? Po, besoj se po. Pra personeli mjekësor, i kësaj ambulancë që nuk i përket... Sigurohet nga klubi organizatori ndeshjes. Nuk është më detyrim shtetëror, po i quaj. Pra e kontrakton klubi? Klubi, kushtu, në këtë rast ishte Egnatia. Egnatia. A vjen pastaj nga qendra shëndetësore e Rogozhina? Po nga kanë ardhur ato mjekë në djenin tuaj? Pra kanë qenë mjek profesioniste, kanë fjallën? Besoj se, po, sigurisht se, shiko, personeli që unë kam në ambulancë, sot është në ambulancë, nesër është qendër shëndetësore, pas nesër është në urgjencën pritse të qendër shëndetësore, dhe ai mund të jetë në ditën e ditë të pushimit dhe shkon për një gjë privatisht, ajo s'ka asnjë gjë të keqe, e ka dhe përkatien dhe të gjitha, por në momentin që unë nuk kam mjet të plotësuar, nuk mund të bëj finda të cilë një ambulancë aty pa aparatura, edhe pse personeli është, pse personeli me duhet, shatë të bëjë, që fësi s'ka aparaturën në dispozicion. Por me sa di, të dy ambulancat e Rogozhinës janë të plotësuara me ato, sepse qendra shëndetësore ka veç urgjensës dhe shërbimet e veta, në që fëse i ndodhë diçka, ose ka në teritorin e vetë persona invalid, që duhet i shoqëroj për egzaminime ose për shërbimet të tjera, i bënë me ambulancët tjetër. Pra kjo ambulancës është e spitalit Rogozhinës dhe personeli mjekësor është i spitalit Rogozhinës, i kontraktuar privatisht nga klubi i Egnatias. Si regull funksionon kështu, prej disa vitesh. Një sekund, Jetmir. Nëse aty do të kishte qënë një autoambulancë e qendrës kombëtare, e urgjensës kombëtare, me personelin tuaj mjekësor, do t'ishte shpëtuar duamena? Atë nuk mund t'a themi, do me thënë, ndërhyrja edhe njërë thash, si pas sëmundjes që ai kishte, kishte pak shanse. Si pas protokollit që në një aritmi ku bëhet reanimacioni kardiopulmonar, gripe elektrike, adrenalina, kordaroni, në këto dy raste, edhe kishte shanse në qoftë se patologjia lejon. Pra, nuk ka garanci që ai do të shpëtonte. Po, doktor, thuhet që ai nuk ka ndruar jetë momentin që është shëmbur në tokë. Ka patur. Për mua është pak e vështirë. Shenja jetë, pastaj ka ndruar jetë rrugës për në spital, apo jo? Për mua është pak e vështirë që ta nga informacionet që un kam, nuk ka ndruar jetë në moment. Më aq sa jam informuar dhe nga kolegët që kanë qenë. Nëse është kështu, do ishte shpëtuar, po ishte makina juaj aty, ambulanca juaj, doktor? Nuk ka diferencë nga ambulanca jonë, sepse personeli si thash. Po stafi nuk është se është i vetëm i qendrës kombëtare, është stafi që xhiron në këto tre shërbime që thash. Po unë e di që ju trajnoni vazhdimisht stafin. Sigurisht që i trajnojmë dhe
fatmirësisht pjesa më e madhe e Shqipërisë të urgjencave janë të trajnuara për sa i përket dhënies dimës së parë, udhëzimi elektrik dhe kështu me radhë. Por një gjë e tillë nuk varet vetëm nga prania e ekipit, varet sa sëmundja të lejon. Të ndërhysh. Shiko, të ndërhysh. Më duket sikur ndjes. Më duket sikur e relativizojmë shumë kur merremi, domethënë kur fokusohemi më së shumti te ambulanca dhe në gjykimin tim. Problemi i madh është që mbas rastit po themi të Eriksenit, FIFA po dhe shtetet ndryshme morën masat më njëherëshme shtrënguese aq sa mundën. FIFA imponoi federatave, përfshi dhe Federatën Shqiptare të Futbollit, disa masa ekstra. Për shembull, nuk ka qenë po themi kushti i padiskutueshëm fakti që një klub profesionist në Shqipëri